Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Alfred Caku bën deklaratën e fundit për femrat, zjen rrjeti nga komentet. Deklarata Alfred Cakos në rrethin katror kanë zitur debate të shumta në rrjet orët e fundit. Teksa fliste për barazinë gjinore, Caku u shpreh se femrat nuk kanë nevojë të bëjnë doktoraturë, por të mjaftohen me arsimin e lartë dhe atë master, pasi sipas tij detyra e tyre është të merren me familjen. Unë jam për barazim midis femrës dhe mashkullit, por jo në kuptimin e barazisë që japin këto teoritë feministe. Nuk është barazi që femra të shkojë të bëjë doktoraturë dhe burri të laj pjatat e të rrisë fëmijët, sepse Zoti e ka bërë që femra duhet të edukojë fëmijët dhe burri duhet të bëjë doktoraturë dhe të punojë. Femra duhet të jetë komandante dhe ministre e brendshme në shtëpi dhe burri duhet të jetë komandant jashtë shtëpie. Kjo është në përgjithësi edhe se ka raste të veçanta kur një femër është talent i madh dhe sigurisht do t'i bëjë, por jo të kthehet në mod që femrat të bëjnë doktoraturë. Që duhet kjo doktoraturë femrave? Femrat që një arsim të lartë normal dhe një master dhe të lindi fëmijët 23-24 vjeç. Që është kjo që femrat deri 40 vjeç vazhdojnë shkollën? Ka thënë Cako. Deklarata e tij kanë nxitur reagime të shumta e kritika në rrjetet sociale. Disa prej tyre i ka publikuar Ina Kolçaku, e cila reagoi edhe në studio pas deklaratës së Cakos. Reagimi i saj është: "Mamësia dhe gjithë procesi i rritjes së fëmijës është instinkt që lind me gruan, nuk është mendim nevoja për të qenë nën. Organizmi dhe vezorët e tua që kërkojnë që ti të riprodhohesh nuk bëhet nga mjedisi ku ti jeton. Është një thirrje e brendshme që unë personalisht kam filluar ta ndjej, që thjesht ta kërkon trupi dhe nuk ka lidhje me se çfarë do të bësh ti me karrierën. Njerëzit që kanë nën duhet të kuptojnë që nëna e tyre është një rol social. Nëna është individ dhe ka të drejtat e veta si individ, përveç faktit të qenurit nën. Nëna ka të drejta të ketë paratë e saj, punën e saj, të jetë pavarur, të kryej arritjet e veta personale. Mëmësin nuk ta heq karriera." Është shprehur Ina Kolçaku. Po ju si mendoni në lidhje me këtë temë? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.